Mendove se do të hidhesha në kra, shpërthem Bora Zemani, o idiot, kur ne nuk kemi ndar akoma. Së fundmi, një video e Bora Zemanit po bën gjiro në rjetet sociale. Ajo postoi një video në TikTok ku ka sinkronizuar buzët me një pjesë të filmit dy gisht mjalt, specifikisht në dialog mes Elvana Gjatës dhe Ermal Mamaqit. Të gjithë kanë etiketuar Donald Veshaj duke menduar se i dedikohet atij. Po mirë mo idiot, kur ne nuk kemi ndar akoma në gjykat, si do të martohesha prapun? Ha mo, po qëfar mendove ti mo, qëfar mendove? Që do të ndaloje dasmës në për filma? Që do të hidhesha në kra do qaja? Qëfar? Qëfar mendove ti? Rritani se na turprove, lam nam këtu në mes të gjithve. Thuaj gjatë videos të cilën Bora e ka shëqruar me mbishkrimin, kur je me nerva dhe vetë pyet e vetë përgjigjesh.